Qendra pike turistike të Zojëve ka ndryshuar pamje në kuadër të projektit rigjenerimi i zonave të mbrojtura të liçenit të Shkodrës përmes përmirësimit të qeverisë lokale me financim të provincës autonome të Friuli-Venecia Giulias. U bë mundë ndërhyrje në sipërfaqen publike të Zogajt përmes sistemit dhe ngritjes së një terreni që do shërbej si kënd lojrash për fëmijët e këtij komuniteti, por dhe për vizitohet potencial të kësaj zone. Ky ambient që po shohim është një investim i bashkisë Shkodër në kuadër të projektit për revitalizimin e liçenit të Shkodrës. Me partner regione Friuli Venecia Giulia. Ka qenë një ambient i braktisur, po thuajse, i degraduar dhe jemi përpjek të krijojmë një kanë lërash për fëmijë dhe një ambient shlolës për vizitorë të mundshëm që vinë për të vizituar këtë peisazh fantastik që ndodhet në fshatin e Zogajt. Janë kryer disa punime, siç e shihni, është edhe kani lojrave për fëmijë, i cili frekuentohet kënaqshëm nga fëmijët lokal të fshatit Zogajt, po edhe nga fëmijë që vinë nga Shkodra apo vizitorë të mundshëm. Kemi edhe lulishte, një lulishte e re që është krijuar për kërë një ambient të këndshëm për të ndalur dhe për të vizituar për të shlollë në zonën e Zogajt. Për këtë investim flet një banor. Edhe e bëjnë diçka shumë e lezetshme, ndaj një pamje po edhe një shërbimi i tjerëve si shërbehet. Për shembull vinë të huaj, kanë karrigat shumë të bukura, shumë të mira. Qëllimi është me mirëujt mos me prish. I gjithë sheshi është ndriçuar dhe krijuar mundësi frekuentimi dhe gjatë mbrëmjeve për të shijuar panoramën e mrekullueshme që ofron liçeni i Shkodrës. Gjithashtu në kuadër të projektit është ngritur edhe një pikë për vëzhgimin e zogjve, e pajisur me të gjithë infrastrukturën ndihmëse, po ashtu është krijuar edhe një shërbim i ri turistik. Unë nga banorët e Zogajve ka vënë në dispozicion të turistëve një varg të gatshëm për shëtitjen e liçenit.